pas tyre dy kangave shikuesën nderuar, ne tash po vazhdojmë bisedën, ndeshta të pyes Bardylin, baba jot pak më herët përmendi se të qysh prej Agjës, Kavajti, kështu me radhë, dhe më thonë, ju tash keni vazhdu e kongë folklorike, po pak më herët përmendi se të qysh... Po, edhe baba, po. E qashtu, edhe kaknum. Dhe më thonë, qysh ko ka për cilë familjen tuaj, brez pas brezi, do të bisedojmë ato, brez pas brezi në, dhe më thonë, tradita e folklori. Por e përmenim, fillim të emisioni këta imledit, a këta shok, edhe këta djemë të meta, imledit dhe bojmë kongë. A e kini pas ju me imponim, që të mësoni që këtë linë pri babës, apo një shka tjetër? Jo, në pas, por me të lindër. Edhe? Edhe sfori, shfrytëzoj rastin, t'ju përshëndes, t'ju uroj për emisionin. Është një emision mjaft i qelluar. Qithashtu përshëndes edhe një kuqirin e Odës, Gjadi Goshin. Bashkërisht edhe ju me emisionin. Unë qysh në moshën e re dhe më hanë prej moshës 10 vjeqare, kam fillu të merëm me folklor. Dhe më hanë folklorin e trashigom prej të parve. Dhe më hanë babë, babgjysh, sërgjysh. Prej moshës 10 vjeqare kam fillu të mshoj qiftelisë. Gradualisht, para disa kohëve o konë ndryshe. Nuk ishë mundësi për shembull me mbaru një qifteli ose me dalë. U duke me dalë me ble dikon. Qifteli? Po, nuk ka pas atëherë. Tani baba i ka ble kështu, ka dalë dalë gradualisht fillum na si orkestër. Me basë nërësim, me një... A këti pas vështërësi me ble një qifteli, të e ditë kushtet, po, në ma heshme shumë vështira... Në atë kohë, po, është konë... Mi po, pas gjitha vështërësive, është nda anësh për me ardhjet e qifteli. Po, si do është. Do është asot shumë kushi, prej neve kemi shumë kushte, edhe shumë qka hargjojmë kur, do është pa nevojshme është, veglat paktën me nejtë murë, ndo një herë me mësu atë nip, e atë djallët vogël, me marë ka pak, me ja për cilat brez, edhe ne nuk i përkushtojmë asaj, as pak, pra po për cilmi ka pak mesaje, qosh në ato me thumba, po pa thumba, por pa tjetër se do të për cilim ne, për mes i misioni për nukë, shtu në pisejda. Në regullë, atër, Bardyl, vësavesim, të ndërlidhë, i mledhë nga për në odën të uja, keni ndo një konak aty të veç? Na kemi teqë, teqë kemi, fetarë po. Po? Kemi teqën, po baba, ojja i kanë pas, atëherë shakicet e mi i kanë pas. E ata ju bishin, po mërë në 46-47, baba i hoqë. I hoqë java një dhomëri të dyja. Pse, të ki përbojnë batalla, adi? Ne i thumë batalla. Dhe me këpëjet toka pa përnu. Aha, po, që ashtu. E, i hoqë. Atëherë mi kanë mirë, vlaj marna, ka gjarlejta mas e ka pasbo, vlaj marë, të shaki. A di që nga shurkimi nga i, pa i shtemende. E pa të bo, nësa i deshiri 42 vjeshë. E lojgja ka dek 42 vjeshë, 64, vlaj ka dek 80, baba 7, mama, nëse si 3 në shku, po marna, unë e më konë marak fërt, adi, në muzikë. Që qash, unë e përshemën, pi 73-tës që aty e mas, s'kom na i pa magnetofon. Mas pari që i 4.000, atëherë këm pas kësi 4 kanjallë, 6.75, kajtë kaj këta Augustini që i ka kënum që ashtu të sopë. Këm shku e këm bli, në 7.75, në shpi Joni Gjakub, në tërkun që Joni i ka në qezu, pi Augustinit. Shaki që të li. Një përshku e këmë li 1.100.000 dinore atëherë. Më gjatë kaseta. E dhe di që unë të nërët këmë pasë. 1.000.000 dinore? E atëherë. 9.000.000 bëj kera Kovica. Me bli. Po. 1.100.000 dinore këmë li. 1.000.000 shumë pare, di që ishme miliona, me në një Amerikanë të rishtohën, ojtë i vonese. E pa, aty një thëjshën qashtu pare. Qashtu, po, po, me miliona, po. E, akon e a 100.000 i thëjshën. Po, po, e dini. Po, një më të copa. Une, 1.000 qese i avashu i bona, që to për tjerët, mërë, patashkuja për ta mori janë një pështin, atëherë baba e ka një oporet, aty. Po. Edhe mërëna, aty, mas mërëna, Para luftet besaja për të mnisë, i bom një shakije, jo që të lije, i asi, a mas luftet marrë në unë e këmë bëjë stërmenta, këtë njëra që i këmë lejë, i këmë
Për mi 2.000 euro i kam instrument e shakia që të lija. Po, këtë një. Që lej ka vollët, për shemëll... E për mene Augustinin, ke Augustinin, unë e kum preferu ma farta. Po, për shemëll, kërë kum... Keni shku në Aproda, ku ka kënu? Po, kumi në gjëzu një dy vende, dy dorsme. Dy dorsme, në Augustinin që kanë gjëzu, po. E, vishë, unë e për shemëll, qatë katër kanjoll, një, katër mishin, kërë kum pas sefte, unë kërë më shku më rënë gjumë, e kom shu kasetën, atëherë kom flirë. Po si ditën, si njotën. Pa në shu njerë, me asë unë gjumë, e kom shu kasetën. Gjeja në ola e vetë me rënë gjumë. A di që kërës kom asë rënë gjumë, me fjetë pangu. Pa. Një konë marak muzikë, edhe apetë jam marak, instrumentën të këjtë unë ja kom blimë, më abna këta, që do ishin me himbe sa, mjëra i bishin më kënu, jo viki si marre, e shinshin, dikur e hinën, më kënu, atëherë hajtë më abna, kjo pak e ra, di kjo muzika me këtu e ra, për shemë në fërdasme, në për këtu, ta është rallë, pi marrin të tjere. Ashtë, kënë është biznesi. Këta më abna, i ka që ja 8-9 jetë, i kanë bo muzikë këtu, të marre të kanë bo. Për në përdasme, shkujnë në përdasme. Mirë, vazhdojmë pak edhe me atësë në rasim. Për mene pak më hedhe të shoshnit kulturo-artistike. Keni morë pjesë na për shoshnit kulturo-artistike të hasit? Edhe në rasim, jeni ikon aktiv në ndoni shoshnit, keni morë pjesë na për festivale? Po, unë si i rinë vetë pa në gjimnatë këmë qenë, po këmë kyqë në shoshnit kulturo-artistike Katarina Josipi në gjimit. Qësh? Katarina Josipi, është një shoshnit kulturo-artistike në zë. Pastaj e kemi përmuni shëshnin në 7-4 në gjone, malësori të tjera. Po, malësori. Edhe ma vërë... Sot e sot existone jo, po. Ensemble. Malësori. Edhe aja existone, edhe Katarina e Sipi dhe malësori, pastaj unë ju më hinë punë atë në shatin tim, edhe pata përmuni pa grupi artistike që isha, e tani e kemi registru shëshnin kulta artistike, ma remi që va qenë atë tjera. Të të pështatë të njësës, dhejtë mësët, vetëm gjatë luftës 3 vjetë kemi pasë në tërpejme shkaku i luftës që ishte ta luftë në Kosovë. Në 2000-ën pastaj e aktivizova shëshninë dhe puta një program kështë tjetër, jo vasit para luftës, se e këmë pasë bardhullin antarë shëshnisë, me siftelijë, zetë në desatë të tjerë, për pasë luftën më ndaj ikën këta antarë që ishin instrumentalista dhe pasë që u doke diska tjetër me vëpruga, të pas taj puta rritë e ritualit doke zakonë, kështë që... Përmendët pak ma herët veshët kontare të hasit, janë diçka të veçanta, sidomos veshja e femrës të hasit? O thashë, ma partë është për veshën e femrës të hasit. Për fatë mirë, kjo pjesa që jemi me prilderen, rrugët me një fanatizma. Tho që duhet, ne jemi krenuar se tani vojtët sot, se cëlla vojë që përgaditët për nështëri, ajo e bën një veshje. Për qezin e vetë atë që përmendu. Për qezin e vetë e bën atë veshje, vetëm për me veshë në kërkohë, në i tashëm, në i rrasë të selinë. Nuk bëhat moshë, nësë kërë bëhat për para. Po, normal. Jo, nuk bëhat. Për me shkut të burin, në më tonë, në aspektin e qezit, aty ku duhet përgaditët qezit, duhet tjetë edhe veshja kontare e hasit, apo? Ajo, vete kërkon vojnë. A është veshja hasit mas që është me një dru, po drast, si është e... Për çka në trego, po, pse përdorët, do më tonë, kërkun së përdorët në... Sa kumpane veshje kontare në përgjitha rajonet shqiptare, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, po edhe në Shqipëri, unë e shohë vetëm pjesën e hasit përdorët e jo. Pse? Ajo përdorët për me vojt pjesën e poshme të lillët shtërmume, sepse jenë shumë të rongë ato. Pështjelaki, kanoti. Ka ma shumë elementet. Ka shumë elementet edhe shkaku se ato dorë pa tjetë mu shtërmu për diçka, dhe ma shtaj kulon, kulon e thujnë asoj, për i drasë ashtu është, edhe për i disa pjesëve tjera të marrojnë ato dhe tani ato pjesë të poshme lidhen, shtërngohen për qatë kolonë. A i mbanë, qaj kolonë i mbanë. Dikosh më nërën që jo kam jetë me bajt djepin, me bajt brinjët, po e kanë përdojnë. Po këmë dëgju loj, do më thonë ujë, jo... Po,
Edhe kjo veshje e hasit është zakonisht e pasurume. Kështu sa për informat, ndoshta edhe shikuesve intereson se unë do të mundohem përmes bisedës ne që e zhvillum, do të mundohem pak a shumë të qes disa fotografi të veshjes femrës hasit, të marrë prej dikun edhe do t'i përcjell. Na trego sa kishin me kushtu edhe sigurisht kanë çmim, ndoshta shitën dikun, komplet një gjithë veshje e një femre të hasit, dhe më tonë veshës hasit, sa kishë me kushtu? Po, ja prodhët 3.000 euro. 3.000 euro? Po, 3.000 euro. Sa një, sa me thonë, Mercedes, dikon, i përdojt pak. Një veshje kontare. Pse atë shtrejtë është? Dhe më tonë ka shumë punë? Po, ka shumë punë, ka. Shumë punë, ka. Po, është i kusë ndërruar, kuptut, 3.000 euro një veshje kontare. Urno, ba, zavesim, do më ndurlidhëm. Që thonë, dishtë e pak, shimë një që e ajo nërë 3.000 euro nuk jetë hiqë. Që aty duhen qa horgjët, qa rrugjët, qa sembët, qa piha, puna, edhe puna. Vish, me shqit një vesh komplet që e 3.000 euro shkon. Mirë, edhe këto e kuptum, pas këtyre 3.000 euro, pas këtyre veshëve kombëtare, që më thonë të shkojmë edhe me në ikongët herë, ndëgjojmë prej djemve dhe kënaqemi pak me kongë, pastaj vazhdojmë. Yeah,
Faleminderit. Vazhdojmë tash bisedën, besim tash me juve, me qenë se në këtë kapak për e bojmë, bisedojmë. Dhe ishta me të pyten, sa jeni ka kontriboni për ruajtjen e folklorit anës Hasit? Po, vetë fjala, unë jam profesor me titullin doktor shkence, jam profesor universitar, po traditën nuk e kam lënë, domethënë nuk më vjen keq më bë muzikë, pse jam profesor. Domethënë shumë për kënaqëri e kam që t'ju them dhe studentëve, t'ju flas se unë jam profesor letërsisë, jam autor i 15 librave dhe më studius letërsie, edhe merr me letërsinë, edhe letërsinë popullore, edhe kështu që e kam shumë për nder që e kultivoj këtë lloj të muzikës, ta themi kështu, sepse u fol edhe më herë shebësimi tha që pas luftës folklori sikur që ka rrah, domethënë në përdasma nuk po na marrin, nuk po shkojmë, po ne nuk kemi ndërprerje. Me Rasimin kemi bën muzikë shumë vite bashkë në përdasma, këta djemtë që në matri na u kanë bashku më vonë, mas luftës. Bardhyli se Zairi, domethënë ta vazhdojnë, po vazhdojnë edhe në muzikë popullore. Ndërkaq që ne disa tjerë kemi vazhdu faktaruim këtë llojt muzikës, më shumë dhimbje, më shumë vështërsi, më shumë probleme, më lidhemi vazhdimisht në teqen e shërbesimit në Lukije, në thonë, një vetëm ne që përna shë këtu, po vazhdojnë të vinë kë vazhdimisht thret këngëtarë të visëve të ndryshme ka Kosova, po nga Shqipëria, ta është i pas luftës se mi bashku edhe me Hasin tjetër dhe më këngëtarë që janë Dida Qela Kovaqe, janë Erapsotet Hamit Kastrati, Përparim Brati, pastaj Musa Dauti e të tjerë, dhe më thonë që vinë vazhdimisht edhe në teqen e shërbesimit. Oshte një dashamir i muzikës, dhe më thonë i artit muzikore, shini vetë këtë të instrumente, ne nuk kemi nevojë të marim asë një instrument kërë shkojmë, sepse këti kemi aty. Edhe jo një ditë ose një herë në mujtë, po thuj se për çdo ditë jemi aty ne. Pra ndaj thashe e kemi jemi të erujt, e shikojnë edhe vetë kongë që i kënumë, ne i kënumë i zgjodham nga dy kongë për Hasin, nuk janë tekste tonë, ato janë tekste popullore, faktikës që i kanë kënumë Dita Qela Kovaqi, por ne e interpretojmë ato, sepse tashë kanë marrë një përmasë përgjeshme, ka që aja konga për Dërëshoqen ishte një kongë që e përkujtojmë një rapsot që ka kënu 60 vjetë me Sharkindorë dhe ajo është gjithë të perë dhe është këthyjë në histori, dhe në thonë. Mandaj edhe gjithë të kongë që ne e këndojmë, thamë kongën për Vesel Pashën që e këndojmë për faktikisht për Musli Sufin e Zekademin edhe tjetërin që ishtë në trasion që e në ra në luftën e kundër Vesel Pashës në vitin 1885. Tërka që kjo e përmendje dhe Rasimi, tha Hasi ka 28 fshatra në pjesën e Kosovës, 26 jenë në pjesën e Shqipërisë, jenë dikun 70 sa fshatra, 60.000 banorë, e mundum që Hasi është një kur s'ka qenë dy, do me thonë prej urë shajtë e drejnë dritëzi. Kështu që jemi si melos, kjo ishte melosi Hasit. Do me thonë melosi Asion, ka një ngritje pak tonit, shikon e akordi qifte livën është pak më nartë, tërka që zëri pak më i hollë. Nëngon është tipik Hasion, më thonë që e kanë kultivu edhe këngëtarët më hershëm, sepse Hasi ka pas këngëtarë vazhdimisht, unë e kam në duar një liber që, me qenë se po thonë folklori, të ashti duhet të arrujmë kështu në këtë formë që ju përgëzoj për këto emisione, që ju keni cigën emisionës për rujtën e traditës, sepse folklorin duhet të arrujmë në këtë mënyrë që në brezave të themi se kemi pas edhe kemi një traditë vazhdueshme. Në Hasë unë kam gjetë, kam hulumtu, kam gjetë këngëtarë që kanë këngu para 150 vitesh. Dhe më thonë, kam dyra pësot, një fakti kështë kanë qenë të rogovës Hasit, edhe aty fillaj, dhe më thonë, në të kohë kur kanë këngu ata, edhe e përmbyll të Bardhyli që është maj rio, në më dhenë që një djali ri, që është një instrumentist shumë i talentun, edhe një këngëtar i mirë që bashkëpunojnë me Sezen, bashkanizon që e harmonizojnë, edhe Rasimin si violinist thashë, Hasë është i vetëmi violinist si Hasion, në më thonë, që ka kënu me këngëtar, ka kënu edhe me Zotin e Konako të në Gjadin, me shumë këngëtar tjerë, me Islam Hasin, me këngëtar që
që kanë orë në hase, kanë kërkur asimin nëse ka shkuë në vazhdimësi. Pandaj thash rujtja e traditës, si të mos e folklorit borimor, është një nevoj e mediate e gjithë neve, jo e njësi folklorist, po dhe studiusve të muzikës, të letërsisë, të artin përgjësi, sepse thash folklori është ai që e ka majtë gjallë shpirtin e një populli. Ne, ta kujtojmë për shembull, sidomos në vitet 90-98, para luftë, dhe në periudhën e okupimit klasik që ishte të Kosovës, kemi shku në përdasme edhe e kom pa që në prato dasme këngëtarë. Edhe ma herë dhe ditë që po mune si këngëtarë që kom fillu në 90-ën, se atëherë kom fillu, dhe më thonë në deri i tashti, e kom pa që konga e ka majtë këtë popullë. Në prato dasme, kur si arroj mune që ne kemi kënu në qoftë në hasë, qoftë në pjesë tjera, dhe më thonë kanë qenë arena ku është kultivu adhetarizmi, dhe më thonë. Ashtë. Ashtë si këtë. Edhe shumë nga ta njerëz që ne kemi këndu, që unë sot i kujtaj me shumë malë, me shumë dhimbje, sot nuk jetojnë mesin tonë, kanë marë pushkën, ka qenë konga ajo që e ka rujt, e ka nëzit, ndoshtë edhe për me vazhdo të unë, jënë dëshmorë kombi, në ju këndoj me dhe atyne, kemi disa kongë, kam unë disa kongë të mija që i këndoj, po sot nuk i këndu, sot i morëm përgjësi për me pas një atmosferë hasjona, sepse imi të gjithë nga hasi, për ndaj e prashim të thashë, folklori në përgjësi, ndërka që me losi hasjon në veçën ti, ne fillojmë, në vazhdojmë ta kultivojmë përmes këtyne kongëve, të ju falim dërbo dhe shetë që s'na len rahat në vazhdimësi më në thirë, a imi të disponun, apo unë jem në ligjerata, ndoshtë të kam provime me student, në këmë thratë edhe unë mram jam aty, dhe rrimë, po thuj, den 2 nëtës, den 3 nëtës, bajmë muzikë, e kur, për qeftonin tashtë, por të arrujt e ty kujtu ato vide që folklori ka pas një për masë. Përmendët hasjane, përgjësi hasë, jeni profesor, mund të atregoni, keni një huri, keni bonë do një hulliptim, qka do në tot fjalla hasë, emri hasë, a konë do një kuptim? Hasë, në aspektin shkëndësor, si hasë nuk kanë do një terminologji, kështu nuk është pranushme, mi po ka shumë variante, hasë. Dhe me thonë, hasë jënë vend i thotë, për para qujtë dhe sholonë, dhe me thonë sholonë, vend i thotë, zavënishtë kodrina, ato ku nuk ka po asuaj. Hasë mirët, mund të mirët edhe si tradita e bukës i bukëdhënjës, dhe me thonë, një njës bukëdhënës, që kanë e këdu më dhe në kongë, dhe me thonë, hasi ka dhonë bukën, ka dhonë krypën, dhe me thonë, ka mëjtë edhe luftetarë, është një kongë thate, ka rujt traditën, ka mëjtë shuotë në Zemgalicën, dhe mëjtë të gjithë luftetarë që kanë qënë, që kanë luftuë, ka qakët, dhe me thonë, janë stërhu në hasë, jo pse hasi, ndoshta ka qënë gjushka që asi po, kanë qënë njërës bujarë, e kanë hapë derën për luftetarë, dhe mëjtë i kanë mëjtë me vite tonë, dhe mëjtë kështu, pandaj ka metë si fjale hasë, më thonë, lidhët edhe me bukën, lidhët me diçka që është autoktone. Më thonë, shni krahin që përmenë edhe veshën, më thonë, veshë hasit, për këto meret më tepër e kemi etnografin i gjatë quëqaj, që është meret pikrisht me këto ka doktoru, me këtë tim, edhe ndërmi... Nështë të kemi në një emision... është njëri që ka boni një 6 libra enciklopedi për hasin, është një 6 libra dikon 2000 faqe ka, betëm për hasin. Andaj thashë, si krahin, është krahin, dhe më thonë, nuk është region, po është krahin, hasi është krahin. Më thonë që ka dikon një 740 kilometra, dhe më thonë, 4 orë. Kilometra që është, me një, sa është një shtetë, kom dëgju që një shtetë dikon në botë që në ka njoftë edhe neve, ta shpun kujtohet që ka që ka dhe mënë, sa hasi, ka kështu. Mirë, falënderit për shpjegimet. Peshof ka po folë, besimi, po lëviz ka pak si kur donë me ndërgjimi pa ca... Gje dy tjerë. Pa tjetër urno. Shka foli besimi, adhe që kja puna e hasit. Po. Që se tjerë lype pak, dhe me thonë has. Aspekti shkencuar nuk ko. E ko, jo e ko. Ati shakumniju në përsoba. Po është dhimi. Më shkollë nuk pahamë, se kjo... Kjo ka lezuam o tishka keni. Po, që ashtë. Mirë. E fjalla hasë, thoishin, që e ka dhe me thonën që kërë konë Turqia. Që Turqia konë 500 vjetë e këshurët. Ka e që ka posë. Edhe ta është ti,
e ka qu mall më shit aty një far mall një ashi edhe kur ka një ashi qatë mall në turki marrëna në hash thojnë aty që malli e kuani mirë e ka thonë hash mall original e hash mall e komunit këtë këtë shpjegim e komunit autoktoni si lidhet me fjalë tyr komunit e pëtjerve se as original hash mall po dhe sot përdoret kjo fjalë ka mos domethënë ai që përdoret domethënë i mirë po hash mall po hash mall i mirë cilëtet çka mirë autoktoni thoj tash i marrna çfarë domethënë sonte ne kemi hash folklor apo jo rase morën natë shpjegim.